Jemi këtu sërish në Euro News Weekend, do të flasim, do të vazhdojmë të flasim për zgjedhjet të cilat mbahen nesër. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka patur një punë shumë të madhe gjatë kësaj kohe me organizimin e zgjedhjeve, po ashtu edhe Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Un kam në studio Ledio Brahon nga Komisioni i Ankimeve dhe Sankcioneve. Zoti Brahon, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit. Si ka qenë për ju si kas kjo fushat? Ka qenë në qetë, ka patur konflikte, ka patur kas shumë çështje për të gjykuar shumë ankimime? Në fakt duke krahasuar me zgjedhjet 2021-shit, jo me ato 6 marsit që ishin zgjedhjet pjesëme, aktiviteti ka qenë shumë i ngjeshur për ne, për shkak të kërkesave ankimore, për shkak kërkesave që komisioneri drejton për sankcione administrative, sidomos për pjesën e përdorimit të asetëve publike nga institucionet shtetërore. Dhe realisht që ka pasur një ngarkesë të konsiderueshme. Deri ditën e djeshme kemi pasur mbledhje, vendimmarrje. Pastaj pritet pjesa pas ditës zgjedhjeve, që patjetër që subjektet zgjedhore mund të kenë pretendime në lidhje me rezultatin. Kështu që zgjedhjet lokale për shkak edhe të natyrës së tyre kanë pasur shumë më tepër ngarkesë sa i përket çështjeve. Këtu duhet të fusim edhe pjesën e atyre ankimeve që kanë qenë më së shumti brenda opozitës, pra mes partive demokratike, le të themi, për pjesën e regjistrimit subjekteve zgjedhore. Kemi pasur çështje të ndryshme, për shembull për regjistrimin e partive politike në zgjedhje, siç ishte Lëvizja Bashk, kandidati i Nismës Turje në Bashkinë Dropull. Pra ka pasur një sër çështjesh, kandidat pavarur që kërkonin të kandidonin. Ka pasur një sër çështjesh që kanë qenë debatueshme, fleta votimit, numërusët, për numërusën e 4 i takonte Partisë Lirisë apo duhet të ndante me PDU-n. Pra kanë qenë një sër çështje që kanë qenë dhe çështje të nxehta dhe për kasin normalisht ka pasur dhe edhe akuza nga gjitha palët. Ne tashmë duhet të themi që jemi mësuar edhe nga zgjedhjet e 2021-shit, por edhe këto zgjedhje që akuzat bien gjithmonë mbi KQZ-n. Në rastin kur kolegji zgjedhor lë fuqi vendimin e kasit, askush nuk diskuton më në lidhje me këto çështje. Megjithatë, besoj se pjesa më e madhe ka kaluar tashmë. Dhe ajo që presim ka të bëjë me rezultatin zgjedhor. Ajo që prisni tani është një lumë ankesash nga subjektet për kuptimin. Ne urojmë që rezultati të jetë i gjithë pranuar, por megjithatë patjetër që subjektet zgjedhore kanë gjithë drejtat e tyre për të ankimuar rezultatin pas numërimit në KZZ për katse. Besoj që mos ketë pengesa, mos merrem edhe çështje komisionerësh KZZ, komisionerësh në KQV. Sepse në rastin e zgjedhjeve 6 marsit, për shembull, ne jemi mbledhur të shtunën duke në 3 mëngjesit jemi mbledhur. Duke kthyer diela për qendrat e votimit në Bashkinë e Vorës. Kështu që nuk e di kësaj herë, pak më deri tani nuk kemi në informacion, qoftë se ka qendra votimi që nuk plotësohet kuorumi, por nuk besoj.